Kryeministri Edi Rama ishte i pranishëm në mbledhjen e Asamblesë së Partisë Socialiste në Berat. Gjatë fjalës së tij, Rama u shpreh se fushata e PS-s ka nisur herët me qëllim përgatitje së fitores në zgjedhjet e ardhshme. Kryeministri ironizoi opozitën, duke thënë se ndërsa ata përpiqen të mbijetojnë në skenën politike, socialistët punojnë për punët e Shqipërisë. Kreu i qeverisë foli lidhur me zhvillimin e turizmit në Berat, ndërsa shtoi se është qyteti i parë ku rikthimet janë më të larta se largimet. Si gjithmonë ne nisim kohë më parë fushatën për të përgatitur fitoren e ardhshme dhe kur të tjerët merren me ne dhe më keq akoma fatkeqësisht merren me Shqipërinë në sensin më negativ, duke shkuar rrugëve të botës, të Europës, për të bërë çmos që ta pengojnë, ta ndalojnë, ta bllokojnë Shqipërinë, ne merremi me veten për të kuptuar se ku jemi me punët e Shqipërisë. Berati, fal transformimit vet, është bërë dhe dallëndyshja e parë që lajmëron pranverën e rikthimit të shqiptarëve në vendin e tyre. Berati është vendi ku më shumë shqiptarë kthehen nga jashtë se sa ikin jashtë. Dhe në Berat është shënuar fillimi i përmbysjes së trendit të largimeve nga Shqipëria. Rama foli edhe për rritjen e pensioneve. Kryeministri u shpreh se në 2030 rritja e pensionit do të pesëfishohet, derisa të arrihet qëllimi 400 euro për pensionin mesatar. Bërë një punë e madhe dhe fal punës madhe dhe fal rezultateve që kanë filluar të vinë njëra pas tjetrës, ekonomia sot flet me të tjera të dhëna. Dhe për këtë arsye ne na u dha mundësia që të fillojmë të mbështesim rritjen e përvitshme të pensionit, duke u dhënë pensionistëve një pension, rritja e cilit janarin e ardhshëm do të jetë 2 fishi i këtij janari. Janarin e 2028 do jetë 3 fishi i këtij janari, janarin e 2029 do jetë 4 fishi i këtij janari dhe janarin e 2030 do jetë 5 fishi i këtij janari. Që do të bëjë që të arrijmë atë që kemi premtuar, pensionin mesatar 400 euro. Ekonomia na ka mundësuar rritjen e pagave. Sot nuk mund të kemi asnjë krahasim me pagat e mëparshme. Sa i përket procesit të integrimit, Rama tha se nuk ka asnjë bllokim. Lidhur me korrupsionin, Rama u shpreh se ekziston, por po luftohet më shumë se kurrë dhe se ulja e tij shihet tek rritja e ekonomisë.